إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله فاتقوا الله حق التقوى فمن اتقاه فقد نجا في الدنيا والأخرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Falënderimet, lëvdatët dhe madhështia I takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Vetëm atë e adhurojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. E lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që ne më na ruaj prej të këqijave, të cilat janë rezultat I veteve dhe I veprave tona. Dëshmojmë dhe deklarojmë se Allahu subhanahu wa ta'ala është Zot I vetëm që meriton adhurim dhe se Muhammedi alayhi salatu wassalam është rob dhe I dërguar I Tij. Paqet e Allahut, betimet e Tij, salavatet e Tij qofshin mbi këtë profet, mbi familjen e Tij fisnike, mbi shokët e Tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekun dhe e pasojnë udhëzimin e Tij deri në ditën e gjykimit. Besimtar musliman, prej vërtetave që Allahu Azza wa Jall ne na ka urdhëruar në Kur'anin e Tij famlar është devotshmëria. Urdhënon dhe thot Allahu Azza wa Jall, o ju që keni besuar, jeni të devotshëm ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala me një devotshmëri të vërtetë dhe mos gjisni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Dhe në vijim, e lutim Allahun subhanahu wa ta'ala që porosit dhe këshilla që I dëgjojmë me I njeh në mënyrën më të mirë. Nuk ka dyshim se Allahu Azza wa Jall robërve Tij, krijesave Tij I ka dhënë mirësi mas mirësi. I ka dhënë mirësi që I shërbejnë për jetën e Tij të përditshme, mirësi që I shërbejnë për ambientin që jeton, për më rëndësishme Allahu subhanahu wa ta'ala I ka dhënë robit Tij mirësi që I shërbejnë nesër për në ditën e gjykimit. Dhe një prej mirësive më të mëdha është mirësia e udhëzimit në fenë islame. Është mirësi që Allahu Azza wa Jall kujt ka dashur me ia dhënë, ja ka dhënë xhenetin. Dhe nëse Allahu Azza wa Jall e ka privu dikën për kësaj mirësie, Allahu Azza wa Jall e ka privu edhe për xhenetin. Është një mirësi udhëzimi që nuk mundet të arrit në fisnikëri. Përndryshe, Ebu Lehebi dhe Abu Jehli do ta kishin arritur udhëzimin e Allahut Azza wa Jall. Porse udhëzimin e arriti Bilali radhiyallahu anhu, sahabi I cili ishte sklав. Është mirësi udhëzimi e cila nuk mundet të arrit me pasurinë. Se përndryshe Qarun, I cili ishte zullumçar prej popullit të Musës alayhis salam pasanik, nuk do ta lërte vetin më dënu, atë do ta kishte blekët udhëzim, porse nuk blehet udhëzimi I Zotit me pasurinë. Porse besimtar ishte Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahabi I pejgamberit alayhis salam. Zoti udhëzoi kur shumë herë që ecte në rrugë, ordhëzote dhe I bitet fik se nuk ishte gjanë në barkun e Tij. Pra me pasuri nuk blet udhëzimi I Zotit subhanahu wa ta'ala. Udhëzimi e Allahut Azza wa Jall nuk arrihet me pozitë dhe me post. Për arsye se faraoni nuk do ta kishte lënë vetin më myt në mes të detit, do ta kishte arrit udhëzimin e Zotit që mbi kështu dënimin e Tij, por se nuk arriti, sepse Allahu Azza wa Jall ka baligj që udhëzimi I Zotit është në dorën e Tij. Prandaj ne jena krenar që Allahu subhanahu wa ta'ala ne na ka bërë musliman dhe na ka dhënë udhëzimin, pra që ne na shërben për këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe si mos jena krenar për atë mirë që Allahu Azza wa Jall është e drejtë e Tij ekskluzive, pra për kush tjetër në botë nuk mundet ne me na dhënë këtë udhëzim posa Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë vetë dëshmon Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Tij famlar dhe thotë Innaka la tahdi man ahbabt, walakin Allah yahdi man yasha. O Muhammed, ti s'mundesh më udhëzu kë don ti, porse është Allahu ai që udhëzon kë don. Pra detyra e pejgamberit alayhis salatu wassalam ishte komplesa, ishte përcjellja e fjalëve edhe këshillave tek njerëzit, porse udhëzimi është tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Asnjëherë Allahu Azza wa Jall nuk I ka lënë njerëzit tek krijesat e Tij pa udhëzim.
çdo moment Allahu Azza wa Jall ka dërgu lajmëtar, ka dërgu pejgamber që njerëzit me i thirrë në rrugën e drejtë. Në anë të librave të shajt, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ofru njerëzve mundësin që me përqafu udhëzimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu i madhrum në Kur'anin e tij famlar, wa anzala at-Taurata wal Injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-Furqan. Allahu subhanahu wa ta'ala është ai i cili e ka zbrit Tauratin, Injilin dhe Kur'anin që me kanë udhëzim për mbar njerëzit. Pra në çdo moment të kohës Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka ofruar njerëzve mundësinë e udhëzimit në rrugën e drejtë, porse njeriu është i lirë, nëse den e merr këtë udhëzim dhe nëse den ja thën shpinën. Mas mirëtit e kanë kuptuar këtë mirësi që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë njerëzve, e kanë kuptuar pejgamberët. Ky është Yusufi alayhi salam, i dashtuni i Allahut, pejgamberi i Allahut e lut Zotin e tij dhe i thotë tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. O Zot, ban që në vdekje udhëzum dhe musliman, edhe nesër pra ditën e gjykimit, pra ban që me kanë shoqënia njerëzve të mirë. Gjithashtu, ja ka ditë mirësinë e udhëzimit pejgamberi Ibrahim alayhi salam. E lut Allahun Azza wa Jall dhe thot: "Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam." O Allah, më largo mua dhe familjen dhe pasardhësit e mi në mënyrë që mos t'i largojmë, në mënyrë që mos t'i adhurojmë idhujt. Pra me fjalë tjera, o Allah, mos më devijo mua prej udhëzimit që mua ma ke dhënë. Shifet pra mjaft qartë se si pejgamberët e Zotit ja kanë ditë të mirën e udhëzimit që Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka bërë dhurat. Gjithashtu o vëllezër, udhëzimi është prej mirësive që ne si musliman, nëse dona me pas, duhet me falënderu Allahun subhanahu wa ta'ala në mënyrë që ne Zoti mos më na e largu këtë mirë që na ka dhënë. Allahu subhanahu wa ta'ala ka thënë në Kur'anin e tij famlar për banorët e xhenetit, kur kanë hyrë në xhenet, fjala aty në e parë kush ka me kanë? Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Falënderimi i takon Allahut që ne na udhëzoi në mënyrë që me kanë një këtë vend ku jena tash, pra xheneti. Pra ne ndoshta në këtë dunja nuk e dina të mirave të Zotit që ne ka dhënë. Porse banorët e xhenetit kanë me kuptu vlerën dhe mirësinë e udhëzimit që Allahu subhanahu wa ta'ala ka dhuruar në jetën e kësaj bote. Gjithashtu, ajo rini e cila rritet apo jeton pa udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala do të ishte një plagë për marrëshin islame. Pra ajo rini që jeton pa udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala nën kupton me kthy mbrapsht historinë, atë histori që nuk është shumë lehtë për nesh, sepse ne kena baballar dhe gjyshat ndoshta gjallë, të cilët e udhëzimin që ja ka dhënë Zoti dhe në ato sisteme shumë të egra që kanë kalu, pra nuk e kanë praktikë dhe nuk e kanë kthy shpinën. Një rini e cila rritet pa udhëzim të Allahut subhanahu wa ta'ala nën kupton që ka me kenë një ardhmë e zymt për popullin musliman, për shoqërinë muslimane. Prandaj feja islame dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka motivu të rinj që me kenë të udhëzuar, i ka motivu të rinj që me kenë besimtar. Dhe një prej atyre kategorive që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se kanë pas privilegjin e Zotit në ditën e gjykimit që me kanë në hijen e arshit të tij, në atë ditë që dielli ka marrë afër kokave të njerëzve, janë ato të rinj që janë rritur me udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ajo muslimane, e cila nuk jeton me udhëzimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, nuk kupton se ka me rrit një brez larg Allahut dhe larg vërtetës që Allahu është i kënaqur me kanë. Prandaj është detyrë e çdo njeri prej nesh që një këtë mirësi që Allahu subhanahu wa ta'ala neve na e ka dhënë me e shfrytzu dhe mos me e lanë që ne Zotin me na deviju për rrugën e drejtë. Se nëse ne nuk tregona falënderues, ndoshta Allahu azza wa jall na devijon për rrugën e drejtë. Në çdo namaz besimtari, më mirë me thënë çdo rekat që fal, e lut Allahun subhanahu wa ta'ala dhe i thot ihdina siratal mustaqim. O Allah, më udhëzon në rrugën e drejtë. Jo se nuk jam i udhëzuar, por se o Allah, më mbroj që udhëzimin që ma ke dhënë, më bën që më erujt. I këtë udhëzim që ma ke dhënë, o Zot më mashto. Gjithashtu, besimtari për një këtë lutje që duhet me bërë, duhet me kuptuar madhështimin e kësaj lutje,
Porse dhe diçka tjetër, duhet me kanë I bindun se Allahu subhanahu wa taala ka më e udhëzuar në rrugën e drejtë. Ibrahimi alayhi salam kur u mundu me ja sqaru të vërtetën popullit të tij, ata nuk e besuan. E përmend Zoti fjalën e tij në Kur'an duke thënë: "Wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bari'un mimma ta'budun." Pra përkujto Muhammed, kur Ibrahimi alayhi salatu wassalam I tha babait tij, I tha popullit tij, unë kam braktis çdo gjë që adhuroni ju, illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Përveç atij që më ka kriju mua, që është Allahu, nuk e braktisi, dhe me të vërtetë që ai ka më udhëzuar në rrugën e drejtë. Jo vetëm që Allahu azza wa jall e udhëzoi në rrugën e drejtë Ibrahimin alayhi salam, porse e bani të dashurin e tij, e bani Allahu azza wa jall prej pejgamberëve më të zgjallëm. Mundna me krahasu dhe me thanë se udhëzimet që ne Allahu azza wa jall na e ka falë I përgjason asaj hartës, që nëse ne e ndjeku me pikmëri, atëherë nuk kena me deviju për rrugës e drejtë. Thot Allahu I madhru në Kur'anin e tij famlar: "Faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun." Ata të cilët ndjekun pra udhëzimin tim, as nuk kanë me kanë të pikëllum, as kanë me kanë të rrezikur. Pra ata që ecin në jetën e kësaj bote me udhëzimin e Allahut subhanahu wa taala, nesër në ditën e gjykimit, pra as kanë me pas frikë, as kanë me kanë pra të pikëllum. Gjithashtu thot Allahu I madhru në Kur'anin e tij famlar: "Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Ata të cilët e njekun udhëzimin tim, as nuk kanë me humb rrugën, as kanë mu deviju dhe as kanë mu dënu, pra me kanë të palumtëm. Ky është një premtim prej Allahut subhanahu wa taala, që besimtari nëse në jetën e kësaj bote ecë me udhëzimin e Allahut, hap mas hapi, njek porosit profetike dhe urdhresat e Allahut subhanahu wa taala, pra ka premtim prej Zotit azza wa jall se nuk ka me humb dhe nuk ka me deviju për rrugës së drejtë dhe ka me qenë për njerëzve të udhëzuar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumicën e lutjeve që bate, rrallë herë harote që me lut Zotin që mi dhanë udhëzim. Pra pejgamberi alaihi salatu wassalam I dashur I Allahut për njerëzve më të mirë në fytyrën e tokës. E lut Allahun që Zoti mi dhanë udhëzim, me ashtu udhëzimin. Për duave që bate pejgamberi alaihi salatu wassalam ishte: "Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-ghina." O Allah Zoti jam, kërkoj ty me më dhanë udhëzim, kërkoj ty me mbajtë të devotshëm dhe me mbajtë pasuri. Gjithashtu, për duave tjera që bate pejgamberi alaihi salatu wassalam ishte: Allahumma inni as'aluka al-huda. Pra o Allah, unë kërkoj udhëzimin prej teje. Gjithashtu tregon Aisha radhiyallahu anha se kur pejgamberi alaihi salatu wassalam e hapte namazin e natës, kërkonte udhëzim tek Allahu subhanahu wa taala. Pra kërkonte udhëzim që më na mëson ne, që ju kërkoni I bëj besimtar udhëzim. Kërkoni prej Allahut azza wa jall që një këtë udhëzim, një këtë mirësi të madhe që ja ka dhënë me erujt. Përmendni dy fjalë për fjalët e Ibn Mesudit, sahab I pejgamberit alayhi salam. Thot Ibn Mesudi I thot shokëve të tij duke I këshillu: "O shokët e mi, ne si musliman nuk duhet me kanë binat. Qofse shumica e njerëzve besojnë, ne mi shku mrapa, me besu. Qofse shumica e njerëzve nuk besojnë, ne prapë shkojmë mrapa." Por njeriu besimtari që Allahu azza wa jall I ka fal dhe I ka dhëruar mirësinë e udhëzimit në rrugën e drejtë, duhet me kanë I qëndrueshëm dhe mos me kanë I lëkundëm. Gjithashtu Ibn Mesudi radhiyallahu anhu thot: "Devijimi më I madh, humja më e madhe do të ishte atëherë kur njeriu humb mos I ka kanë udhëzuar. Pra kur ka kanë besimtari udhëzuar në rrugën e drejtë, edhe nuk ja ka ditë mirësinë dhe vlerën asaj mirësie që Allahu subhanahu wa taala ka dhënë, ose ja ka kthy shpinën të udhëzimit, atëherë kjo është një humje me të vërtetë devijim I madh." E ka përshkruar kështu ky sahabi I nderuar. Mundet me pyet dhe thot dikush: "Po si më kanë me udhëzuar në rrugën e drejtë? Unë besoj, du me besu, po si më kanë vetë udhëzuar pra në rrugën e drejtë?" Gjaja më e rëndësishme është që njeriu me pas besim të shnosh dhe besim të pastër. Për arsye se Allahu azza wa jall thot në Kur'anin e tij famlar: "Men yu'minu billahi yahdi qalba." Ai person që e beson Allahun, Allahu ka m'ia udhëzuar zemrën e tij në rrugën e drejtë. Pra nëse ti ke më njoft Allahun,
Qose e kemi ditë emrat e tij të bukur, cilësitë e tij të larta, e din madhështinë e Allahut Azza wa Jall, atëherë kjo është premtim prej tij subhanahu wa taala që ty ka me të udhëzuar në rrugën e drejtë. Një prej shkaqeve tjera që e bën besimtarin me kanë i udhëzuar në rrugën e drejtë është që mu kap fort mas fesë së Zotit subhanahu wa taala. Ka premtu Allahu në Kur'anin e tij famlar dhe ka thënë: "Men ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim." Ai person që kapet fort mas Allahut dhe fesë së tij ka me kanë udhëzuar në rrugën e drejtë. Edhe ky një premtim tjetër nga ana e Allahut Azza wa Jall, që ai që kapet fort mas Allahut Azza wa Jall, mas fesë së tij ka me kanë udhëzuar në rrugën e drejtë. Këtë vit valla Ramazani ka me kanë korrekt, po ala për vinë prill ose në maj. Jo, besimtari çdo urdhën dhe çdo porosi që ka porosit dhe urdhnu Allahu Azza wa Jall e çon në vend dhe kapet fort mas saj dhe nuk e lëshon. Nuk ka diskutim që shoqënia e mirë është një prej shkaqeve dhe roleve që e bën besimtari me pas udhëzim të mirë. Pra se besimtar duke ndajë njëri me tjetrin shoqëni të mirë, është kap që mu ushtu besimi. Edhe kundërta, nëse dikush rrin në një shoqëni të keqe, ka menduar që besimi ka me radhë. Edhe Allahu Azza wa Jall ka përshkruar në Kur'anin e tij famlar atë person që ka me kanë zjarrin e xhehenamit. Për shkak të shokëve të tij të këqij dhe ka më thënë: "Ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila." O mirë për mua mos ta kisha pas filanin shok. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani. Me të vërtetë që mund ka largu prej rrugës së drejtë. Ka largu prej udhëzimit masi udhëzimi mund ka ardhur. Pra këtë tregon që shoqënia e keqe ty të largon prej udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu një prej gjanave tjera që e bën, një prej shkaqeve tjera që e bën besimtarin me kanë udhëzuar në rrugën e Allahut subhanahu wa taala është ditunia. Feja islame nuk është fe e pasimit verbal, por se feja islame është një fe e cila është ngritur mbi themelin e dijes. Vetë fjala e parë në Kur'an dëshmon se Islami si bazë ka dijen. Pra ne si musliman nuk agjërojmë se shohim tjerë duke agjëruar, nuk falem se shohim tjerë duke u falë, por se falem ju bind Allahut subhanahu wa taala dhe dërgimit të tij. Thot Allahu i madhruar në Kur'anin e tij famlar: "Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur." Nëse Allahu dikujt nuk ja ka dhënë dritën e dijes, atëherë ky person nuk ka me pas dritë. Prandaj dija është një prej shkaqeve më të rëndësishme që njeriu me kanë udhëzuar në rrugën e drejtë. Një prej gjanave tjera, një prej shkaqeve tjera më kryesore që besimtari me kanë udhëzuar në rrugën e Allahut subhanahu wa taala është Kur'ani famlar. Për vetë arsyen se Allahu Azza wa Jall këtë libër e ka bërë libër i udhëzimit. Thot Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e tij famlar: "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas." Muji i Ramazanit është muji që ka zbrit në të Kur'ani, i cili është udhëzim për mbar njerëzit. Pra Ramazani i ta ditë edhe pak ditë po vjen në dyrë tona me trokit dhe me thanu besimtar që unë ardha, ja muji i Ramazanit, muji që është zbrit Kur'ani. Kur'anin e ke udhëzim, ndaç merr dhe ndaç lënë. Me të vërtetë që fushata e muslimanit fillon një ta ditë duke mikprit mujin e Ramazanit. E pret me agjerim, e pret me punë të mira dhe me ibadete, derisa të vinë momenti që me agjeru këtë muj dhe me përcjell ashtu siç ka hijeni besimtarit me përcjell. Këto ishin disa prej shkaqeve në mënyrë shkurtim, prej aty pra ato shkaqe që e bajnë njeriu me kanë udhëzuar në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe lind si detyrë fetare që muslimani me kontrollu zemrën e tij. Për arsye se Allahu Azza wa Jall i din mas miri zemrat. Dhe ka për njerëzve që zemrat e tyre i kanë të forta si guri. Edhe Allahu thot në Kur'anin e tij famlar: "Walau asma Allahu fihim khayra la asma'ahum, walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun." Sikur kishte pa Allahu hajër në zemrat e tyre, Allahu do t'i kishte udhëzuar në rrugën e drejtë. Pra Allahu Azza wa Jall i shef zemrat e njerëzve. Nëse është e zemër është zemër e gdhënë, nuk është zemër e butë, nuk është zemër e shnosht, atëherë Allahu Azza wa Jall nuk e udhëzon në rrugën e drejtë. Gjithashtu, me një mallësia ishte shkak që Firaoni mos me besu Musën dhe Harunin. "Anu'minu li basharayni wa qawmuhuma lana 'abidun." A mi besoj tyne dyve, ndërsa populli tyne ne na beson, na adhuron.
Pra faraoni kur ka shku Musa me Harunin ka thënë si po ju besoj ju dyve, kurse po vetë populli juaj mu më adhuroj. Është tregu me një madh. Gjithashtu besimtari nuk duhet me kanë hasedxhi inaçor. Për arsye se inati e bën njeriu që me kanë larg udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala. Mushrikët thoshin se ne kena kanë gjithmonë në garë me fisin e pejgamberit alayhi salatu wassalam se kush është pra fisi më i mirë. Edhe kur ka ardhur pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam pra prej fisit ti kanë thënë ne nuk e besojmë se është prej fisit tjetër, nuk është prej fisit tonë. Pra ka kene inati, pse nuk është prej nesh, edhe është prej një fisi tjetër. Pra inati me një mosia janë shkak që njeriu pra me nejt lërë prej udhëzimit të Allahut subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahun azza wa jall që ne me na udhëzu në rrugën e drejtë, me na e shtu besimin dhe me na i fal gjunahet tona. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Besoj se arriti mesazhi që i ky udhëzim që nena e ka fal Allahu subhanahu wa taala është gjaja më e shtrenjtë që nena e ka dhuruar. Prandaj ne u besimtarët kap na fort mos këtij udhëzimi që Allahu azza wa jall nena e ka dhënë. Thot Allahu i madhruar në Kur'anin e tij famlar fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Pra i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Muhammed ka po fort mas udhëzimit, mas Kur'anit, atë Kur'an që ne ty ta kena shpall me të vërtetë që ti në rrugën e drejtë. Le ta ruajmë besimin ton, se është dhurata më e çmueshme që Allahu azza wa jall na ka dhënë. Puna më e mirë që bën besimtari është besimi tek Allahu azza wa jall. E kanë pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam, "Ayyul a'mali afdal?" Kush janë punë më të mira? O i dërguari i Zotit ka thënë, "Imanun billah." Pra besimi tek Allahu subhanahu wa taala është prej punëve më të mira. Se nëse ne kena me aty shpinën besimit të Allahut, nëse ne kena me aty shpinën udhëzimit të Allahut subhanahu wa taala, atëherë do të jena popull zullumçar, i bajmë vetë zullum, do të jena popull i çturën dhe ndoshta Allahu azza wa jalla na devijojnë për rrugës së drejtë e na bën besimtar. Prandaj thot Allahu azza wa jalla inna Allaha la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allahu nuk udhëzon popullin e çturën. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allahu nuk udhëzon popullin zullumçar. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Allahu nuk udhëzon popullin e besimtar. Prandaj i këtë besim, i këtë udhëzim që ne na e ka dhënë dhe na ka dhuruar i madhi Zot, mundona me e rujt me çdo mundësi që kena. E lutim Allahun subhanahu wa taala që ne me i fal gabimet dhe gjunahet. Ka urdhëruar Allahu azza wa jalla në Kur'anin e tij famlar me çu salavate me pejgamberin alayhi salatu wassalam duke thënë inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.